Topi gjatja gjarës. Pa u mbyllur as 120 sekunda lojë, shifrat ndryshuan. Ermal Veliqi e kaloi në epërsi Drenicën ndaj Prishtinës në kryeqytet. Avantazhi i hershëm bëri që Kuqezin të kthehen prapa për ta ruajtur kapitalin. Ata u mbrojtën mirë duke i lejuar pak hapësira Prishtinës. Presioni i rezultatit bëri që portieri Vendas ta kap topin me duar edhe atëherë kur nuk duhej. Përpjekjet e Prishtinës për të barazuar ishin sporadike. Në tentim për ta kaluar kohën, portieri i Drenicës Altin Gjokaj e vuri në rrezik ekipin e tij pasi e mbajti topin gjatë e gjyqtari i dha goditje dënimi Prishtinës. Por portieri 16 vjeçar reagoi mirë në gjuajtjen me kokë të mendurim Hutit. Drenica u largua me 3 pikë të mëdha në Skënderaj, teksa Prishtina mbetet pa fitore në 4 ndeshjet e fundit. Ndërkohë në Klin, Dugazhinin poshti Trepçën 89 në ndeshjen tjetër të Albi Superligës së Kosovës. Pas një pjese të parë shterpe sa i përket rasteve, në të dytën vendosi një gol i Iljasa Zylfiut në minutën e 59. 1-0 për Dugazhinin përfundoi gjithë takimi. Dugazhini u ngrit dy pozita më lart kurse Trepça 89 rrëshqiti për 1 duke kaluar e 9-ta në rënditje. Bomb gjuajë ishte ajo, por e pret.